Sot do të luhet java e fundit e Superligës që do të vendosë ekipin e katërt që bie nga kategoria dhe skuadrën e vendit të tretë që kualifikohet në Europa League. Laçi, Teuta dhe Partizani janë ekipet që e kanë ende shansin të marrin pjesë në këtë aktivitet, pas Kuksit që e ka siguruar pjesëmarrjen në Europa League, duke mbyllur kampionatin në vendin e dytë. Në garën e mbietesës, Besa ka detyrën më të vështirë, pasi duhet të fitojë me Tiranën në Qemal Stafa dhe të shpresojë që Flamurtari ose Vllaznia të humbasë. Këtyre të fundit u duhet vetëm një pikë për të qëndruar në Superligë. Më të lehtë ka Flamurtari që luan në krye me Kastriotin që nuk ka më objektiva. Vllaznia ka një përballje të fortë me Teutën në Shkodër. Ekipi dursak kërkon të jetë pjesë e kupave të Europës. Teuta dhe nëse fiton duhet të presë rezultatin e takimit Skënderbeu-Laçi. Fitoria e çon ekipin Kurbinas në Europa League, pa u shqetësuar për takimet e tjera. Më të vështirë ka Partizani i cili duhet të fitojë me Lushnjën, por të shpresoj që të mos bëjnë të njëjtën gjë Laçi dhe Teuta. Megjithatë, edhe vendi i katërt është një mundësi për Kupat e Europës, por kjo vetëm nëse Kuksi fiton Kupën e Shqipërisë më 17 maj. Të gjitha ndeshjet do të nisin ora 17:30 në Superligë sezonin e ardhshëm, ngjiten Elbasani dhe Apolonia.